ووصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. Allahu u caktu, u ka caktuar si fe atë që ta ka shpallur ty Muhammed. Domethënë fenë islame, që ka në themel adhurimin e Allahut një të vetëm, pa i bërë shok. Dhe atë për të cilën ne porositëm Nuhun, që ka qenë i dërguar i Allahut të lartësuar i parë, i dërguar i parë i Allahut për njerëzimin, dhe atë për të cilën ne porositëm Nuhun, që të punojë me të, t'i përmbahet dhe t'ua përcjellë njerëzve. Dhe për të cilën porositëm dhe Ibrahimin, Musain dhe Isain. Që t'i përmbaheni teuhidit, t'i qëndroni bindjes ndaj Allahut të lartësuar, adhurimit të tij të vetëm, pa i vënë shok. Këta pesë të dërguar që përmenden në këtë ajet, janë të dërguarit ulul azmi, më të, më të mirët e të dërguarve të Allahut. Ky ajet tregon se të gjithë profetët kanë qenë në një fe. Të gjithë kanë adhuruar Allahun një të vetëm. I kanë ftuar njerëzit për adhurimin e Allahut një të vetëm. Feja që Allahu i lartësuar ia shpalli Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është pikërisht ajo që ia shpalli Musait, Ibrahimit, Musait dhe Isait. Pra, që ia ka shpallur të gjithë profetëve, se këta janë më të mirët. Kështu që në teuhid të gjithë të dërguarit kanë pasur të njëjtin drejtim. Të gjithë kanë adhuruar Allahun një të vetëm pa i vënë shok. Kanë ftuar në këtë themel. Siç ka thënë Allahu i lartësuar në një vend tjetër në Kur'an, "Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun." Ne nuk kemi dërguar para teje ndonjë të dërguar, vetëm se i kemi zbritur shpalljen atij. T'u thotë njerëzve, t'i urdhërojë njerëzit se s'ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut. S'ka të adhuruar me të drejtë përveç meje. Prandaj vetëm mua më adhuroni. Kështu thotë Allahu i lartësuar. Alhamdulillah. Po ashtu Allahu i lartësuar thotë në Kur'an: "Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut." Ne kemi dërguar në çdo ymmet të dërguar, t'u thotë atyre, t'i urdhërojë ata, adhuroni Allahun dhe largohuni nga taguti. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë një hadith El im el anbiya'u ikhwatun li allatin dinuhum wahid. Profetët kanë qenë vëllezër për babë. Ata kanë patur të njëjtën fe. Domethënë, profetët besimin e kanë patur një. Ndërsa legjislacionet i kanë pasur të ndryshme. Siç ka thënë Allahu i lartësuar dhe në një vend tjetër në Kur'an, "Wa li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja." Gjithsecilit prej jush ne i kemi dhënë sheriat, legjislacionin e tij të veçantë përkatës dhe një rrugë për t'u ndjekur. Kështu që profetët kanë qenë në një fe, në Islam, siç kuptohet nga ajeti i Kuranit i surës Shura, kanë patur të njëjtin besim, adhurimin Allahu, adhurimin e Allahut të vetëm, pa i vënë shok. Po edhe. Ibadetet kryesore i kanë patur njësoj. Kanë patur ndryshim në detajet, ama ibadetet kryesore, ë, kanë qenë në të gjitha legjislacionet. Namazi ka qenë obligim për gjithë profetët. Ka pas ndryshim në kohët e namazit ose numrin e namazeve dhe në disa detaje të tjera. Por të gjithë profetët kanë falë namaz, kanë rënë ruku, kanë rënë sexhde. Gjithashtu kanë pas dhe agjërimin të gjithë profetët, mirëbërjen, dhënien e sadakas, kanë pas gjithë profetët. Profetët kanë bërë haxh, Ke Qabja, siç mësohet nga disa hadithe të profetit sallallahu alaihi wasallam, edhe në parimet e moralit nuk kanë pas ndryshim. Kanë patur të njëjtat parime. Gjithë profetët kanë ftuar në drejtësi dhe kanë luftuar padrejtësinë. Të gjithë profetët kanë ftuar në durim. Gjithë kanë qenë durimtarë. Të gjithë kanë qenë zahida. Të gjithë kanë qenë bujarë. Të gjithë kanë qenë të sinqertë, të çiltër, të ndershëm. Pra dhe në moral, në parimet e moralit, të gjithë profetët kanë qenë njësoj. S'kanë pas ndryshim. Ndërsa normat ligjore, detajat ligjore kanë pasur ndryshim, sikurse mësohet nga ajeti i Kuranit, po dhe hadithi që e citova pak ma përpara. Pesë të dërguarit më të mirë, Allahu subhanahu wa ta'ala i ka përmendur dhe në fjalën e tij Wa idh akhadhna min an-nabiyyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa wa Isa ibn Maryam Kujto kur ne u morëm besën profetëve, ta morëm besën edhe ty, edhe Ibrahimit, Musait, edhe Nuhut, Ibrahimit, Musait dhe Isa ibn Maryam. Pra, dhe në këtë ajet të surës Ahzab, Allahu i lartësuar i ka përmendur pesë të dërguarit më të mirë. I dërguari i parë i Allahut të lartësuar për njerëzimin është Nuhu alayhi salatu wassalam. Prandaj dhe në surën Shura Allahu i lartësuar ka përmendur atë të parin. Thotë Shara'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuhan. Allahu ju ka caktuar si fe juve atë që ia la porosi Nuhut alayhi salam. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka treguar në një hadith se njerëzit i thonë Nuhut alaihi wasallam ditën e gjykimit, ti je i dërguari i Allahut, i pari i dërguar i Allahut të lartësuar për njerëzimin, që i ka ftuar njerëzit në tauhid. Pastaj thotë Allahu i lartësuar duke shpjeguar fenë e pastër me të cilën i ka dërguar të gjithë profetët en aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fi, që t'i përmbaheni fesë, t'i përmbaheni tauhidit, adhurimit të Allahut vetëm pa i vënë shok, bindjes ndaj Allahut, duke zbatuar detyrat, duke u larguar nga gjynahet. Wa la tatafarraqu fi, dhe mos u përçani në fe, mos u përçani në sekte, Mos u përçani me bidate. Kebura ala al-mushrikina ma tad'uhum ilayh. Shumë e rëndë është thirrja që ne, që, që thirrja që ti u thirrja që ti u bën profetëve, që shumë e rëndë është për idhujtarët thirrja që ti ua bën atyre. Thirrja që ua bën që ta adhurojnë Allahun vetëm, thirrja në tauhid. Allahu yajtabi ilayhi man yasha. Allahu zgjedh në rrugën e tij për të adhuruar atë të vetëm, ata që do. Wa yahdi ilayhi man yunib. Dhe ai udhëzon ata që kthehen tek Allahu. Atyre Allahu i lartësuar u bën mbarë të bëjnë vepra të mira, të binden. Allahu ju shpërbleftë të mira, alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu sallam ala nabiyyina Muhammad.